Presidenti i vendit Ilir Meta tha se letra dërguar komisionerit për zgjerimin ishte për të sqaruar që mosmarrveshja në gjykatën kushtetuese është krijuar nga interpretimi i ndryshëm që majoranca e ka bërë kushtetutës duke kërkuar të kapet dhe këtë institucion, dhe jo si rezultat i interpretimit të presidentit. Të njëftoj gjithë qytetarët ta gjejmë me vëmendje. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Tani, një përsëritje të këtij paragrafi për respekt autaus. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Dhe treta e vërteta po e lexoj këtë për nder të zonjës Bilalit. Mbetem shpresë plot që vendet anëtare do mbështesin rekomandimin tuaj për çeljen e negociatave gjatë këtij muaji, duke marrë parasysh edhe metodologjinë më rigoroze e cila siguron një proces më të prekshëm dhe më të qëndrueshëm të reformave të nevojshme. Mbetem me përshtypjet më të mira nga takimi ynë në Tiranë dhe vërtet mbeta i inkurajuar nga realizmi dhe zelli juaj për të shndruar dështimet e së shkuarës në oportunitete. Rikthimi i besueshmërisë së procesit të zgjerimit nuk është vetëm një kërkesë e vendeve anëtare, por gjithashtu i domosdoshëm për një progres të vërtet për vendet kandidate, përfshirë edhe Shqipërinë. Në lidhje me këtë, unë nuk mund të fsheh keqardhjen time, teksa lexoj fotografinë e fakteve në lidhje me procesin e themelimit të gjykatës kushtetuese, ku ju citoni pra në raport se ka një mosmarrveshje mbi një prej gjyqtarëve të emëruar së fundmi. Kjo për shkak të një interpretimi të ndryshëm të procedurës së emërimit nga presidenti i Republikës.